Turistët janë nga Polonia, të cilët kanë ardhur për herë të parë në Kukës dhe për herë të dytë në vendin tonë. I'm here first time. Muzeum very nice. It's my second time in Albania, but it's first time in Kukës. It's very interesting museum for us. Turistja Joana nga Polonia thekson se në Kukës vjen për herë të parë, ndërkohë që thekson se do të rikthehet sërish me shoqet e saj. This place is very beautiful because ky vend është shumë interesant, të lë përshtypje të mirë, malet, lumet, ndërkohë ky muze përmban foto të shumta të kafshëve dhe etnografinë e këtij vendi. Best place. Leonora Hasanaj, përgjegjëse Muzeut Etnografik të qytetit të Kukësit, bën të ditur se prilli është muaj ku përkujtohet dhe eksod 99, por gjithashtu shënohet edhe numri i lartë i vizitorëve, kryesisht vendas dhe të huaj. Prilli, siç e dimë, është eksod 99, ku ne presim të bëjmë aktivitete të ndryshme përndër të eksodit. Vizitorët janë nga më të ndryshme, siç janë shqiptar, kosovar, por nuk mund të lëmë të pa përmendur edhe vizitorët të huaj. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti kanë vizituar muzeun e qytetit të Kukësit rreth 300 vizitorë. Qarku i Korçës është ndër më të rëndësishmit në Shqipëri sa i takon zbulimeve arkeologjike dhe më konkretisht periudhës së prehistorisë. Së shpejti pritet që grupe arkeologësh të nisin ngërmime të tjera, ndërsa një grup pune do të vendoset për të gërmuar në vendbanimin e Maliqit, një ndër vendbanimet më të hershme në Shqipëri. Në fushën e arkeologjisë, themi që fushë pengu i Korçës është mjaft i pasur me prehistori. Edhe është një nga qendrat më të rëndësishme të prehistorisë shqiptare. Edhe më gjerë. Janë në disa grupe, me është menduar edhe është futur edhe një gërmim arkeologjik në vendbanimin e Maliqit, mundet të jetë edhe një grup pune tjetër në vendbanimin e Dunavecit, edhe një kosisht mund të jetë, them, që ma merë mendja, që do jetë një grup për këto fortifikimet, dëmëtën që mund të kenë bërë edhe pjestarët ndryshën të institutit arkeologjik si pas departamenteve që ata kanë, po kryesisht departamenti prehistorisë për këto, për fortifikimet në qarkun e Korçës edhe të Pogradecit. Nga gërmimet arkeologjike në zonën e Maliqit janë gjetur ndërtesat palafite, si dhe shumë sende të rëndësishme si që janë veglat e punës, peshkimit, figurinat të ndryshme e të tjerë. Një pjesë e pasurisë arkeologjike të zonës e Maliqit është ekspozuar në ambjentet e muzeut arkeologjik në qytetin e Korçës.